Gjatë mbledhjes së djeshme të zhvilluar nga Këshilli Bashkiak Durrës, kryetari i autoritetit vendor ka rezervuar një përgjigje për banorët e pallatit numër 15 të dëmtuar nga tërmeti i fund nëntorit 2019, që zhvilluan një protestë 3 ditë më parë. Sipas kryebashkiatës Sako, diskutimet teknike kërkojnë kohë. Për këtë arsye, mosklimi një përgjigje zyrtare për këta banor, pallati të cilëve rezulton me dy akt ekspertiza të ndryshme, nuk është vonesë. Objekti i shfirmës Gora është një objekt që ka një situatë komplekse për nga ana teknike dhe ne kemi qenë në bashkëbisedimin vazhdueshme për këtë godinë. Pikërisht për qenë tërsisht të sigurt tek vendimarrja para se ta përcjellim në Këshill Bashkiak, ka pasur diskutime teknike nga ana e institutit dhe e bashkisë për sa i takon vendimarrjes për qëndrueshmërinë e tij, dhe kjo nuk është vonesë, por është një kohë e nevojshme për dhënë sigurinë maksimale për rrjetet e njerëzve. Kështu që patjetër do të kthejmë një përgjigje me shkrim, por thelbi i gjithë diskutimit nuk është kthimi i përgjigjes me shkrim apo jo, sepse ne jemi duke marrë në mënyrë të vazhdueshme me këto objekt, në mënyrë që të kemi mundësi që të sigurojmë qëndrueshmërinë e tij. Pra, nëse objekti është i qëndrueshëm, do të qëndrojë siç është dhe do të kalojë në program riforcimi. Në rast se do të marrë një përgjigje përfundimtare nga instituti që objekti duhet shembur, pastaj qytetarët kanë drejtë që të ankojnë në institucionet përkatëse për vendimarrjen, por ne do të qëndrojmë aktet normativ nr. 9 edhe kompetencave që na jep ky akt. Ndryshimi nga ana banorëve nuk bën një ndryshim të vendimit. Pikërisht për pikat që ju përmendët, ne po flasim institutin që të rishikohen ose të shikohen me kujdes apo të argumentohen këto vendimarrje lidhur me këto tre pika dhe kjo është koha e nevojshme që ka dashur ky proces. Pra pastaj ka firmosur specialisti i institutit apo jo, kjo është çështje që mendoj që është jashtë kësaj salle. Banorët e pallatit Gora në lagjen numër 12 të qytetit pretendojnë se pallati mund të riparohet dhe nuk duhet shembur. Sipas tyre, në arkun kohor të 3 viteve ka pasur 2 akte ekspertiza të ndryshme. E para e përcakton si të dëmtuar për të riparueshëm, ndërsa referuar vlerësimit të dytë pallati duhet shembur. Banorët thonë se pas vendimit për shembje qëndrojnë interesat të tjera të firmës së ndërtimit. Megjithëse kanë marrë grante të rekonstruksionit për riparimin e banesave, këto familje nuk lejohen nga bashkia të kryejnë punime në apartamente pasi pallati do të shembet. 65 familje të pallatit numër 15 prej 3 vitesh banojnë me qira. Kërkesa e tyre i drejtohet autoritetit vendor që të rishikojë vendimin për prishjen e pallatit 12 katësh.